Së fundmi, Paris Hilton ka rrëfyer çastet e tmerrit që u desh të përjetonte në kolegjin Provo Canyon në Utah, të cilin e ndoqi për 11 muaj kur ishte vetëm 17 vjeç. Antarët e bordit drejtues të kolegjit abuzuan fizikisht dhe psikologjikisht me të, e detyruan të merrte disa pilula dhe të qëndronte pa rroba në izolim total si një mënyrë ndëshkimi. Në një seancë dëgjimore të Komitetit të Senatit të Shtetit në Utah në favor të projektligjit për mbikëqyrje më të madhe të qeverisë, sa u takon qendrave të rinve përmes një dëshmie emocionale, 39 vjeçaria tregoi se si pjesëtar të stafit e shihnin teksa ajo bënte dush dhe se e gjitha kjo ishte aq traumatizuese sa pati mangthe e vuajti nga pagjumësia për vite me radh. Un jam një mbijetuar nga abuzimi institucional dhe flas sot në emër të qindra mira fëmijëve që gjenden aktualisht në objektet e kujdesit rezidencial në të gjithë Shtetet e Bashkuara. Abuzohesha verbalisht, mendërisht dhe fizikisht çdo ditë. U shkëputa nga bota e jashtme dhe u privova nga të gjitha të drejtat e mia njerëzore. Nuk më lejoi të isha vetvetja. Mtej Paris tregon se ishte detyruar të konsumonte ilaçe që bënin të ndiej empir dhe raskapitur. Un nuk jam mbushur me ajër të pastër dhe nuk i kam parë rrezet e diellit për 11 muaj. Kishte zero privatësi, sa herë që përdorja banjon ose bëja dush, ajo monitorohej. Në moshën 16 vjeçare, si fëmijë që isha, ndjeva sy të tyre të mpret që vështronin trupin tim të zhveshur, ndjehesha e dhunuar çdo ditë. Mtej Hilton deklaron se stafi ishte i lig dhe sadist, teksa shtoi se dërgoi vazhdimisht në dhomën e izolimit pa ndonjë arsye. Dhoma e vogël e mbuluar me shenja gërvishtjesh dhe e lyer me gjak pa banjë është një nga kujtimet më të gjalla e më traumatike që kam provuar ndonjëherë në gjithë jetën time. Stafi detyronte fëmijët të ishnin rrobat e tyre dhe të hynin aty. Kishte raste për plot 20 orë. 39 vjeçaria sqaroi se nuk mund t'u tregonte prindërve të saj për abuzimin në fjalë, sepse sa herë që përpiqesha, do shkohesha prej tyre ose më thonin, thjesht do t'u themi prindërve se po gënjen dhe ata kurrë nuk do të të besojnë.